Në fshatin Palqishti e përm kanë filuar punimet për ndërtimin e gjami së këti i fshati, e cila gjami për disa vite ka qenë një funksionale për shkak të domtimeve që kanë pësuar ndër vite, ndërsa nga vërshime dhe erërat e fuqishme të vitit e kaluar e njëta është shkatruar në ndërsi. Iniciativën për ndërtimin e kësaj gjami e ka ndërmar disa qytetarë të fshatit Palqishti e përm dhe njëta iniciativ ka gjithur mbështetjene të gjithë qytetarve dhe mërgjimtarve të k fshatit Palqish Djeper janë shpën gullur nga kjë fshat dhe jetoj në fshatrat Shifliki Malsis e Sharit dhe në fshatin Kalnik. Nga këshidh iniciativ për ndërtimin e kësaj gjami e deklaruan se mbështetje kanë marrë dhe nga miftinijet e tovës, e cila ka siguruar dokumentacionin e nevojshëm për ndërtimin e gjamis, si dhe ka premtuar se do të mbuloj një pjesë të shpenzimeve. Kjo iniciativ ka qenë i gjithë qitetarve, edhe mërgjimtarve, rasi që ndodhi se e patë më ato vërshimve të vitit kaluar, era që ka e bërë në minarën që ka e shkatroj, kjo dhimbje madhe e shumë i gjithë qitetarve, erën drejtë të tarve, kjo, pa tjetët të regojmë këtë, duke e para tjetën se ajë tjetin, gjithë dhe këmë mërë nësi kryqe, që ka që ka mos, pësa mëse më mirë si, më bërë këtë gjamin të në këtu. Qëta është ku dhe mërejmë, ne jemi nisë me Zotin për para, i shalë dhe në ndimojnë edhe nga jashtë, falimendrojme dhe tine, se ne kem dhanë gjithë dokumentacion një që duhet për këtë lene prishës, lene ndërtimit. Ne kem premtu se edhe ato, ma ta mundësit e vete, do të më diçka, po sa do tjetë e, do të, të shumë dhe rinë fundë, së dinë që me thonë për atë. Po i, i falimendrojme, ati dhe, për përkaditit e dokumentacion, ati për, për falimendrojme shumë. Kisha apelu, do të shumë gjithë, këtë rëmuj, kush sa ka mundësi, mërenda dhe jashtë, ato gjithë shka e vetin musliman, mendoj edhe një gur në të, në të vendoj të kush, edhe ajo është një shpërblim i madh nga nga i madhi Zot. Në ndërkohë edhe qytetarët e fshatit Pallçishti e për më apelojnë deri tek besimtarët e fesë islame që varësisht mundësive që kanë të kontribuojnë të ndihmojnë në ndërtimin e kësaj xhamie, me qëllim që kjo xhamie të në të ardhmen të kryejë funksionin e saj ashtu siç e ka kryer në të kaluarën dhe të mos shuhet. Po siç e keni pa vet, keni inqezuar, nga vërshimet nga kohë e keqe, për fatë keqë, në edhëmtoj edhe gjamin tonë. Dhe ne, si bashkë qitetarë të fshatit, më nduam që kjo gjamin të mos shembet më, të egzistohet dhe të vazhdojet prap punën e vetë, funksionin e vetë. Me gjitha tonë, ne vetë, paka shumë sa jemi dhe njërës, mundonë pak më ato aktivitetet tona, mundësisht nga popli, apeloj, nga gjithë kush, kush e ndjerë në musliman shqiptar, të ndimoje për gjamin të mos shemet, mos rënove të tërë, ta, ta rinovojmë. Kjo është apeli im, kush ka mundësi, për i zotit, zotit e më shiroftë. Ndryshe fshati i Paltrishti e përmë graviton në komunën e Bogovinës, aktualisht në këtë fshat e një numër i vogël i banorve, për se shumica janë shpër ngullu në fshati i në qëflikë dhe e kalnikë. Ato pak familje që vazhdojnë të jetojnë në këtë fshat kryesish meren me blektori. Gjami e cilë është shërënuar si pas disat të dënave jo zyrtare. Eksistojnë që për para tre sheku ishtë ndërsa herën e fundit është renovuar në vitin 1920. Të gjithë besimtarët e fejës islamet të cilët të duan që të japin kontributin e tyre në rindërtimin e kësaj gjami e. Mund të kontaktojnë kryetarin e bashkësis lokale të fshatit Palqishti Eper, i cili një herit është edhe kryetari kshirit të gjamis, zot Zotri Hebi Pesatin, edhe për mes numri të telefonit që është 070 524 385.